Janë në fush për herë të parë si vjet. Ky nuk është lajmi vetëm i mirë për klubin e futbollit Drenica. Lojtarët e ekipit që vinë nga ky rajon do ta marrin së shpejti nga një pagë që klubi u mbeti borxh. Kjo fal faktit se siguruan një sponsor të ri. Kjo është një lajm shumë i rëndësishëm për ekipin tonë. Lojtarët mendoj se do të motivohen më shumë pas këtyre dhe shpresojmë të vazhdojmë edhe në sinorin pravëror me suksese të mëdha. E tash kur çështja e pagave u rregullua, mbetet të punohet fort për pjesën pranverore të kampionatit. Besoj se nëse mbetet komplet ekipa që kemi qenë, edhe me ndonjë përvërsim në 6 ekipet të para edhe aty ku jemi tash. Situata e re ka relaksuar edhe trajnerin që po bën plane të flasë me kryesinë edhe për transferime. Sa i përket përforcimeve e ardhjeve në klub dhe shkuarjeve për afër 7 deri në 10 ditë, kemi me ditë dhe kemi pas pasqyrën e kjart ekipit. Kryetari ekipit Ilaz Halili tha me telefon se klubi u kishte borxh lojtarëve nga një pagë me shumën totale prej 2700 eurove. Ai tha se kjo obligim kryhet në 2 ditët e ardhshme, ndërsa konfirmoi se do të bisedohet edhe për përforcime të reja.